Shmoj për t'i dhënë nderin dhe lavdin Atit tim qellor. Zoti më kishte thënë në profeci para 4 vitesh se do të vinte një moment i vështirë në jetën time dhe se një njeri i afërm do të ishte në rrezik, dhe ashtu ndodhi. Para disa muajsh Zoti më rikujtoi premtimet e tij me anë të frymës së shenjtë dhe më kujtonte se ai moment po vinte dhe se nuk duhet të lejoja që të trishtohesha pasi ai do të lejonte që gjitha kjo të ndodhte për të na mrekulluar dhe për të treguar madhështinë dhe fuqinë e tij. Gruaja ime pësoi një aksident dhe u shtyp nga një autobus që e mori përpara. Goditja ishte shumë e fortë dhe e hodhi 7 metra larg. Pasi më lajmëruan, unë shkova menjëherë në vendin e ngjarjes për të verifikuar dhe për mua ishte një moment shumë traumatik pasi nuk po e gjeja, shija autobusin që e kishte përplasur, ambulancat përreth, por nuk po e gjeja dhe më thanë se nuk ishte asgjë që mund të bëje më për të. Në atë moment nuk kuptoja, hipa në ambulancë dhe aty gjeta gruan time të shtrirë pa jetë. U trishtova pafundësisht, si qenie njerëzore ndjeva trishtim në zemër për shoqen e jetës dhe për atë që po kalonte në atë moment. E çua në spital, mjeku më shihte dhe më thoshte se nuk mund të bëjmë asgjë. I bën disa analiza dhe mjeku më tha se truri ishte goditur rënd, gjithashtu shtylla kurrizore ijet, sepse në të vërtetë ishte shkatruar shumë organe, shtylla kurrizore gjithashtu. Por patëm mundësinë të shohim madhështinë e Zotit pasi përpara se ta çonin në spitalin e lokalitetit ku jetojmë, Zoti na tregoi me anë të një ëndre që i dha një familjarit ton, se si Zoti po rindërtonte pjesët e trupit të një njeriu që i kishte të dëmtuara. Dhe në ëndër shihej se si Zoti rindërtonte çdo pjesë trupi një nga një, kockat, shtyllën kurrizore, organet e çdo pjesë tjetër. E me anë të një vegimi, a një ëndre i la të kuptonte se ajo tani më ishte e shëruar. Dhe kur arritëm në spital, gruaja ime ishte pavedishme, por mbetëm të mrekulluar pasi personi që është pjesë e kishës na tha të mos shqetësoheshim pasi ajo ishte shëruar, se Zoti ishte manifestuar dhe e kishte shëruar. Dhe kur mjekët në spitalin tjetër ku na transferuan e kontrollonin, nuk kuptonin që kishin të bënin me një mrekulli. Si ishte e mundur që mund të rinte ulur, të fliste dhe buzëqeshte. Dhe ne i thonim se kemi një Zot që flet, një Zot që më kishte premtuar se do t'ja ruante jetën në profeci dhe gjithashtu ndava me ta se ne ishim pjesë e kishës ministrore të Jezu Krishtit ndërkombëtare. Dhe kjo ishte një mrekulli që Zoti bëri. Pjesa më befasuese ishte vëllezër se ajo doli shumë shpejt nga spitali duke marrë parasysh aksidentin e fortë që kishte kaluar dhe i dhan vetëm 7 ditë pushimi në shtëpi pas daljes nga spitali, pasi sipas mjekëve nuk kishte asgjë dhe ishte e shëndetshme dhe për ne gjitha kjo ishte një mrekulli ajo që Zoti ka bërë. Vëllezër, unë dëshmoj për nderin dhe lavdinë e Zotit, se Zoti më kishte thënë se ai do të më mbikëqyrte jetën time. Dhe ishte atëherë më 13 gusht që u largova nga kisha në Lisbon në orën 7 të mbrëmjes. Isha shumë e qetë dhe kaq më e mend. Nuk më mend asnjë gjë tjetër, por pas 4 orësh më vonë u zgjova dhe më thanë se isha në gjendje shumë të keqe kur më çuan në spitalin e parë. Se isha shumë e sëmur dhe se nuk ishin çfarë të bënin për mua, sepse gjithë shtylla kurrizore më ishte shkatruar. Organet e mia, ijet e mia, se kisha një hematom shumë të madhe në tru. Dhe më pas më thanë se nuk isha shumë që bënin për mua dhe do të më jepnin një karrocë me rrota. Më pas më transfermuan në një spital tjetër për të bërë analizat e tjera më të avancuara. Por erdhi surpriza. Të nesërmen, kur pan testet, u habitën, sepse nuk gjetën asnjë gjë. Më pan si plotësisht të shëndetshme dhe nuk ishte fraktura, nuk ishte hematom në tru, ishte plotësisht mirë dhe mbetën të habitur. Dhe ata thoshin, por si ishte mundur kjo? Dhe më pyetën, a nuk të dëm asgjë? A mund të ulesh? Dhe unë i thash, po, asgjë nuk më dëm, jam mirë. Dhe për lavdinë e Zotit, më pas po më thoshin, kjo është një mrekulli, kjo është një madhështi e Zotit, një mrekulli e Zotit. Dhe unë thosha atyre, unë jam e krishterë, shkoj në një kish ku Zoti flet, dhe ai thot, qofshi lumtur me të,
ku profecia dhe Zoti më kishin thënë tashmë se ai do të mbronte jetën time dhe unë dëshmoj për këtë. Dhe gjithashtu ata ishin të habitur dhe ky ishte diçka e pamundur për ta. Por një infermiere erdhi ditën tjetër dhe më tha, zonja mrekulli, dhe unë po thosha, po pse? Ajo tha sepse ajo video është tronditëse. Ajo video ishte video e vdekjes dhe ne të shohim këtu ty duke të qeshur dhe ti nuk ke asnjë dhimbje. Ajo tha, jo, kjo është habitshme. Mi thash, lavdi Zotit sepse ai është që bori punën. Dhe më pas më dha lirim nga puna duke më dhënë 7 ditë pushim mjekësor. Gjithashtu vëllezër doja të thoja se unë kam një bërzylyk nga Movie Star Arena dhe ky bërzylyk u fitua me vështirësi. Luftova për ta, sepse ata donin që ta merrnin këtë bërzylyk. Dhe ky është një bërzylyk që është një bekim shpirtëror, por gjithashtu ata donin ta merrnin dhe donin ta shkatronin, sepse thoshin që nuk mund të mbaje asgjë në ky qëntim, për shkak të analizave, sepse duhet të bëja rreze X, të cilat nuk mund t'i bëja. Por ky bërzylyk u fitua me mund dhe më kujtua Zoti, kur më tha, dhe do ta shijosh atë studim biblik, vajza ime, do të jesh shumë e lumtur, shumë e kënaqur duke shijuar me fëmijët e mi dhe do të jesh e lumtur. Me fjalat e tij u përmbush, sepse Zoti më lejoi të isha në atë kremtim shpirtëror. Isha shumë e gëzuar, shumë e lumtur dhe po shijoja bekimet që më dha Zoti im. Sepse disa ditë më parë ndjeva kaq shumë lumturi dhe gëzim në zemrën time. Dhe fat Motër Maria Luisës, sepse pata mundësi që ta shija dhe të isha shumë afër saj. Se shumë gëzon Zoti nëpërmjet saj dhe se shumë na bekanon. Ai isha shumë e lumtur dhe faleminderit Zot, të jap lavdinë, nderin dhe lavdërimin Zotit që më lejoi të përjetoj të gjitha këto momente të bukura. Dua të dëshmoj për të madhëruar emrin e atit tim qellor. Javën e kaluar në profeci Zoti më tha, "Bi, pse shqetësohesh për atë person që është larg, kur ti e ke lënë në duart e mia dhe unë e kujdes dhe e mbroj." Atë ditë nuk e kuptova se shumë herë Zoti na përsërit të njëjtën gjë. Dhe të hënën, kur erdha në kultin e adhurimit, kur dola nga kisha, vajza ime më mori në telefon dhe më tha, "Ma, jemi në rrezik, sepse ka rënë zjarr në pjesën e Leonit dhe kishte prekur shumë fshatra përreth atje ku ajo ndodhej." Më tha, "Do të evakuojnë fshatin, por unë nuk dua që të bëhet evakuimi, sepse nuk dua t'i lë vetëm kafshët." Unë I thash, "Duhet t'jesh e matur dhe nëse shikon se zjarri afrohet, atëherë duhet të largohesh sepse nuk e zgjidhje tjetër dhe duhet I lësh kafshët." Vëllezër dhe motra, unë e humba komunikimin me vajzën time për shkak të linjave telefonike, nuk mund të komunikoja me të dhe të enjten erdha në kultin e adhurimit dhe Zoti në profeci më tha, "Dhe isha unë ai që ndaloj zjarrin për dashurinë që kam për ty dhe për lutjet që ke bërë për atë person për të cilin ti më ke kërkuar kaq shumë, unë të thash se unë do ta ruaja dhe do të kujdesesha për të." Dhe kështu Zoti u përlëvdua dhe atë ditë unë nuk isha folur me vajzën time, nuk e dija se si ishin gjërat, por e dija nga Zoti, dija atë që ai më tha, se ishte ai që e kishte ndaluar zjarrin. Kur mbrita në shtëpi dhe fola me vajzën, kur arrita të komunikoja me të, ajo mi konfirmoi gjërat dhe më tha, "Ma ndodhi një mrekulli, sepse zjarri ishte përhapur pothuajse afër shtëpisë dhe erdhi si një vorbull dhe shuajti zjarrin dhe nuk u dogj asnjë nga shtëpitë e fshatit, ndërsa fshatrat përreth kanë pësuar humbje shumë të mëdha dhe lavdi Perëndis, sepse Perëndia u përlëvdua në atë moment, lavdi Perëndis.